Deci po shovëdin që paska hangri më shkoi këtu në faqe. Po nuk ma thot kërkush sepse bashkëshort jashtë në kryt detyrës do. Gjef, bashkë me këto goca që kanë lugojen dhe thojnë aman do na filtra e kështu gjana, se kur ta janë me tuta ma, se i çu. Mos qesh të pra të zëtë qita në story, të qesh. Edhe po përgatiten për nesër, për fan klubin e famshëm. Dy herë ka marrë të dancing, dy herë erdha dy vetë eliminova. Doni ju që të gjitha një herë të tretë? Dhe këtë u të eliminova? Alla një kam e. I thesh po shoh vetin që paska hangri më shkoi këtu në faqe. Po nuk ma thot kërkush sepse bashkëshorti jashtë në kryt detyrës këtu. Gjef, bashkë me këto goca që kanë lugojen dhe thojnë aman do na filtra e kështu gjana, se kur ta janë me tuta ma, se i çu. Mos qesh të pra të zëtë qita në story, të qesh. Edhe po përgatiten për nesër, për fan klubin e famshëm. Dy herë ka marrë të dancing, dy herë erdha dy vetë eliminova. Doni ju që të gjitha një herë të tretë? Dhe këtë u të eliminova? Alla një kam jetë.